Arrestohet për trafik droge arkitekti i bashkisë Durrësit. Adlej Likmetës ju vun prangat në zyrën e tij pasi 8 ditë më parë ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Italia. 34-vjeçari është dënuar në mungesë me 9 vjet e 3 muaj burg nga gjykata e apelit në Ancona për veprën penale trafikim të lëndëve narkotike. Vendimi nxjerr nga drejtësia italiane më 31 tetor 2010. Shefja e personelit në bashkinë e Durrësit, Drita Zeneli, bëri të ditur se arkitekti Likmeta ka nisur punë në 3 gusht 2009. Sipas Zenelit, Likmeta përmbushte të gjitha kushtet për pozicionin e punës dhe nuk rezultonte as i dënuar dhe as person me precedent penal. Nga verifikimet që u bën shënimeve në regjistrin gjyqësor pranë kësaj ministrie, rezulton se shtetasi Adlej Likmeta, i biri i Benjaminit dhe i Nazos, i lindur më 1/1/78 në Durrës, është i padënuar. Nga ana e policisë së Durrësit po sqarohen rrethanat e akuzës së ngritur ndaj 34-vjeçarit si pjesë e një organizate kriminale të trafikimit të lëndëve narkotike, vepër penale e zauruar para viteve 2006. Pak ditë më parë, policia e Durrësit prangos si bashkëpunëtorin e tij Besnik Hajdini, 49 vjeç, ku e njëjta gjykata apeli në Ancona e kishte dënuar me 10 vjet heqje lirie. Këta dy persona dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë trafikuar drogë në kohën që Likmeta ishte pronari një anije tregtare, ndërsa Hajdini ishte kapiteni i saj.